Gata, po biega ajo në rrethë, kështu që nuk e urdhrojmë ne Europash. Ne mund të kërkojmë. Sa di bëj presidenti sindikal i pavarur të artistëve të Shqipërisë, që është gati 2004 me tre kongrese, me kontratë kolektive nivel i parë, nivel i dytë, nivel i tretë. Gjithë institucionet varësisë janë kësa pranë kësaj ministrie. Këta atë kontratë gjithë institucionet. Ju përshëndes, ju shkof mbar. Pse po largoni? Ja, po e se.